Kryetari i komunës së Gostivarit Arben Taravari e ka pritur sot në kabinetin e tij kryetarin e komunës së Gjilanit Alban Hyseni. Në këtë takim, Taravari e informoi mysafirin për projektet më kapitale të realizuara në komunën e Gostivarit, ndërsa takimi kishte për qëllim edhe shkëmbimin e ideve dhe përvojave në mesvete. Taravari e uroi kryetarin e Gjilanit për një mandat të suksesshëm në krye të komunës, ndërsa theksoi se takimet e këtilla vëllazërore të komunës së Gostivarit duhet të jenë sa më të shpeshta me komunat e Kosovës dhe Shqipërisë. Kënaqësi e veçantë që sot ta kemi mysafir zotri Alban Hysenin, kryetarin e ri të komunës së Gjilanit, i zgjedhur zbashku praktikisht, atëherë ishin edhe zgjedhjet në tetor, në qoftë se zgaboj nëntor ishin edhe 2021 edhe në Kosovë edhe këtu. Bisedë takim ashtu siç thatë vëllazërore për të biseduar për përvojat, të cilët i kemi ne si komunë e Gostivarit, po ti ndëgjojmë edhe idetë e kryetarit për komunën e Gjilanit për periudhën e ardhshme. Shpresoj se kështu lloj takimesh duhet të kemi sa më shpesh, sidomos komunat e Republikës Maqedonisë Veriut dhe Kosovës dhe Shqipërisë. Ne sinqerisht kemi pas kontakte me plot komuna prej Kosovës dhe Shqipërisë dhe vazhdojmë ti mbajmë ato kontakte. Kështu që unë i uroj edhe një herë mirëseardhje në Gostivar, por edhe një mandat të suksesshëm 4 vjeçar në Kosovë në komunën e Gjilanit. Ndërkaq kryetari i komunës së Gjilanit tha se për të si kryetar i ri janë të një rëndësie të veçantë përvojat e të gjithë kryetarëve të komunave shqiptare kudo që janë ato. Mund dua të falenderoj fillimisht kryetarin për pritjen edhe për bashkëbisedimin. Ajo çfarë ne po bëjmë në këto vizita është ndarja e përvojave, ndërkaq për mua si kryetar i ri i komunës së Gjilanit tash në mandatin e parë është e rëndësishme që të mbledhim sa më shumë përvoja të thellojmë bashkëpunimin me komunat shqiptare kudo që janë ato. Gjilani është në zonë kufitare me dy shtete, pra edhe me Serbinë dhe me Maqedoninë e Veriut, ndërkaq bashkëpunimi jonë dhe shkëmbimi përvojave është jetike për zhvillimin e komunave tona. Me gjithë mundësitë e limituara dhe me gjithë problemet edhe të trashëguara për ato që do të vinë të ardhmen, bashkimi i forcave dhe projektet tona të ndërsjellta që mund të realizohen janë të mirë të komunitetit dhe qytetarëve të komunave tona. Në fund të takimit, kryetari i Gostivarit Arben Taravari dhe ai i Gjilanit Alban Hyseni shkëmbyen me zveti dhurata simbolike.